Për të uruar sot qytetarët e Elbasanit dhe mbarë Shqipëris gëzuar ditën e verës, hirushën e festave tona kombëtare, siç do ta quante faj konica. Uroj qytetarët e Elbasanit në veçanti të cilët kanë meritën e madhe se mbajtën gjallë më shumë se gjithë të tjerët këtë festë të mrekullueshme, dhe sot Elbasani me të drejtë quhet, konsiderohet nga çdo shqiptar kryeqyteti festës, kryeqyteti vendit. Uroj mbar shqiptar. Festa e ditës verës është festa e shndrimeve të mëdha, e lulëzimit, e shpërthimit të burimeve, e çeljes së gjithë çkaje të mirë. Për shqiptarët kjo ditë të sjell ndrimin e madh që ata presin me padurim, ndrimin e narkoshtetit dhe rivendosjen e shtetit ligjor. Një urim të përzemërt kam për ata qindra mijëra qytetarë shqiptarë që kanë mbushur gjatë këtyre ditëve rrugë dhe sheshet e qyteteve të vendit për të protestuar kundër një politike cinike të pashpirt e cila përdor hijet e luftës, përdor si skuzë, si falje, si pretekst hijet e luftës në Ukrainë për të justifikuar rritjen dramatike, absolutisht të pajustifikuar të çmimeve të produkteve më jetike të qytetarëve shqiptar. Tani edhe një herë gëzuar këtë ditë për mbar qytetarët e Elbasanit, kjo do jetë pranverë e përpjekjeve të mëdha të demokracisë për ngadhnimin e saj. Dhe absolutisht mesazhi më i shkëlqyer është bashkimi i demokratëve rreth votës së lirë dhe idealeve të tyre të lirisë. S'po mbroj asgjë tjetër përveç votës së lirë. Ka një, e vërteta është që ka një përpjekje për të stisur një përballje midis votës së lirë dhe bllofit, por atyre që bëjnë këte, do t'u lem blofin në dorë.